Pas nisje zyrtare të programit kompakt me korporatën e sfidave të mijë vjeçarit MCC, Kosova ka 5 vjet për të finalizuar projektin në vlerë 236 milion dollar të fokusuar në ndërtimin e kapaciteteve për ruajtjen e energjisë elektrike. Me instalimin e baterive me kapacitet deri në 340 MWh, qeveria synon të lehtësoj integrimin e burimeve të ripërtrishme në sistem. Statistikat e fillim vitit tregojnë se vetëm rreth 10% e prodhimit të përgjithshëm i përket asaj që cilësohet energji e pastër nga dielli, era apo uji, derisa termocentralet me qëmyr mbesin dominante. Në vlerësimin e njohësit Lulzim Syla, projekti i baterive është nga më të mirët në sektorin e energjisë pas luftës. Por duke përmendur ankandin tashmë të mbyllur për parkun solar, atë me erë në proces si dhe projekt planet e kekut dhe termokosit, a i theksoj nevojen për shtim të kapaciteteve të reja prodhuese për të arritur rëndësin baterive. Përveç kapaciteteve ekzistuese të termocentralit dhe burimeve tjera të përtetshme, për t'i dhoni vlerë shtume këti projektit të rëndësishëm, do të ishte shumë rëndësishme që të ndjeket implementimi strategjisë zhvillimit të energjisë në 2030, e që parashë implementimin e 1500 MW, 1400 MW respektivisht të burimeve të përtetshme. Pasi sqaroi koeficientin e prodhimit të burimeve të ripërtrishme, Syla tha se sfidë mbetet për caktimi për të zgjedhur ndërmjet riparimit të termocentraleve, mbylljes së tyre apo ndërtimin e kapaciteteve të reja. Ndoshta prap edhe pas implementimit të 1500 MW do të dominojë energjia termike ose energjia elektrike që fituohet nga energjia termike përmes qymyrit në Kosovë, por që mbetet edhe nga ana e institucioneve qeveritare në bashkëpunim edhe me biznesin të shoqërisë civile që gjejmë një rrugëtim të saktë se cili do të jetë vizioni jonë për një energji të pastër, që edhe pas vitit 2030, 2035, 2040 ta shohim perspektivën e saktë se cili do të jetë mozaiku i përgjithshëm i prodhimit të energjisë. Në muajin mars, qeveria themeloi korporatën për ruajtjen e energjisë, e cila do të ketë në pronësi dhe do të menaxhojë bateritë. Përveç sistemit të ruajtjes së energjisë, programi kompakt parashëh investime në rritjen e resurseve njerëzore në këtë sektor, si dhe mbështetjen e bizneseve.